Cuidesi, broichia, de prevencioni po. Por frica, angthi, de paniku, jo. Në këtë video nuk do të jap udhëzime as të rekomandime sa i përket higjienës apo ruajtjes së shëndetit tuaj fizik. Në këtë video do të flas dhe do të jap rekomandime sa i përket ruajtjes së shëndetit tuaj mental, i cili është po aq i rëndësishëm sa edhe shëndeti juaj fizik. Do të bazohem në mendime dhe rekomandime në të psikologëve të ndryshëm, profesorëve, të cilat ishin të gatshëm për të dhonë kontributin e tyre në realizimin e këtij video. Do të desha që shpreh faleminderim kolegëve të mi, Gjerson Veseli, Dorian Krasniqi, Hana Mehmeti, Erzana Selmani, Ajnura Selmani, Mirdona Ramani, Sabrije Tefiku dhe Gime Tefiku për bashkëpunimin e tyre. Gjithashtu, do të desha që faleminderoj të gjithëve për mënyrën të frëmëzimit, sidomos fotografisti Dritan Abdiu, i cili me postimin e ti ku ka shprehur që në këto ditë neve kemi nevojë sidomos për mbrojtjen dhe për kujdesin nga ne psikologëve, më ka frymzuar për realizimin e idejës të bërjes të një video dhe unë kam një shpresë në vete që kjo video do t'ju jetë sa do pak ndihmuese në këto ditë të vështira. Ju faleminderit. Se pari do të fillojmë me botën e fëmijëve, me botën e atyre të cilat paraqesin një lloj shpresë për ne, një lloj armëri më të mirë dhe për këtë arsye ne duhet të kujdesim për psikikën e fëmijëve, ndoshta edhe më shumë saqë kujdesim për psikikën tonë. Psikologja e njohur Lorella Garulli ka dhënë disa rekomandime të cilat kanë të bëjnë me mbrojtjen e psikikës të fëmijëve në këto ditë të vështira. Rekomandimi i parë, të flisni me fjalët e njohura për të, siç është gripi, ftohje, koll, pasi që ankthi nga e panjohura është i rrezikshëm. Rekomandimi i dytë, të flitni, të kuptohet rëndësia e situatës, por duke mos e shtuar frikën e fëmijës. Rekomandimi i tretë, të merrni informata të sakta rreth asaj çka do t'i spjegoni fëmijës. Rekomandimi i katërt, të spjegoni masat mbrojtëse dhe masat parandaluese. Rekomandimi i pestë, të nxisni të heqin paraqartësinë duke ju pyetur juve dhe jo duke kërkuar përgjigje nga burimet tjera të informacionit. Sepse, siç e dim, burimet e ndryshme kanë edhe besueshmëri të ndryshme. Rekomandimi i gjashtë, nëse pyesin a ekziston kur, mund t'i spjegoni që shkencëtarët përpiqen të gjejnë, por ndërkohë duhet të ndjekim rregullat e higjienës. Rekomandimi i shtatë, të përpiqeni të jeni vetë të qetë. Emocionet e fëmijëve janë pasqyre e tuajave. Rekomandimi i tetë, përpiqeni të mos flisni më shumë se sa duhet për këtë temë. Rekomandimi i nëndë, mos e fajësoni askënd. Mlefi dhe zemërimi nuk ndihmon kontrolin e situatës. Dhe rekomandimi i dhjetë, tregojeni numrin e njerëzve që kanë qenë të infektuar, por janë të shëruar. Është shumë më rëndësi të mos humbet besimi. Profesori dhe psikologu Fitin Uka i drejtohet problematikës e koronavirusit nga aspekti i zhvillimit të panikut të cilën ai e quan si diçka e pa justifikueshme. Me që ne e dim që me vet izolimin, me reduktimin e kontaktit social, ne mund t'ja dalim. Sulmet e panikut mund të zgjasin nga 5 deri 10 minuta. Paniku mund të vjen si rezultati keq informimit dhe informatave të gabuara që neve i marim bi virusin korona. Mirë po, përveç kësaj, është edhe rizik se vetë fakti që përveç keq informimit, vetë ne bëhemi burim i informatave jo kredibile. Mënyra se si të menagjojmë panikun. Nuk është turp të ndjeheni të shqetësuar dhe shqetësimi reduktohet duke komunikuar. Duke folur pra, duhet folur mbi shqetësimin dhe me këtë ne të ulëm intensitetin e shqetësimit. Ekziston disa teknika për të ulur panikun, sikur që është teknika e frymëmarrjes e cila zgjat 5 sekonda
batia efrimarias pes seconda, dhe pek seconda dzirja efrimës. Pas ta efrimaria stabilizohet. Pse ti themi jo panikut? Paniku mund të dopsoj gjishëm aftësin tuaj të vetrekulimin dhe ju shtin drejt bendimeve të pa arsyeshme. Paniku e drejton vëmendjen juaj vetëm nga riziku dhe intensifikon mendimet negative. Paniku juaj transmetohet lehtë tek fëmijët dhe ata hetojnë çdo veprim tuaj që nuk është i zakonshëm përfshir edhe reagimet psikofiziologjike. Kur edhe fëmijët bëjnë panik, e keni të vështirë të kontrolloni situatën. Dhe gjithashtu, paniku e dobëson sistemin tuaj imunitar. Në këtë rast të paraqisim se virusin do të keni më të vështirë të përballeni shenjat dhe simptomat. Nuk është të turp të ndjehesh i shqetësuar, por ju duhet të flisni për shqetësimin tuaj, sepse duke folur e ulni intensitetin e panikun. Psikologet e profesoresh fitore Bajrami Abdi në shkrimin e saj Koha e vështirë që kërkon seriozitetin në veprime, thotë: Gjëja më e rëndësishme që duhet të bëjmë këtë periudhë është respektimi i rekomandimeve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe organizatës shëndetësore botërore. Diçni rregullat e mbrojtjes nga virusi dhe qëndroni në shtëpi. Moment tjetër i rëndësishëm që duhet kushtuar vëmendje është koha që kalojmë të izoluar. Ndoshta kjo është një mundësi e mirë për të fokusuar tek vetja dhe familja. Një mundësi për reflektim, ndoshta edhe për të kuptuar që jeta ka kuptim edhe pa ato gjëra që kemi menduar se nuk mund t'ja dalim. Për pos kujdesit dhe qëndrimin në shtëpi, rekomandimi i psikologës fitore Bajrami Abdi është të kemi kujdes mos përcjellim ankthin dhe stresin tek fëmijët, por kjo sqarohet me terminologji të përshtatshme, qëndrimi i detyruar në shtëpi dhe mos pasja e mundësisë të dalin jashtë. Izolimi mund t'jetë i vështirë për të gjithë ne, por let në shërbej si mundësi e eksplorimi të shkaptësive të reja tek veqja jonë. Nuk mohohet fakti që është periude stresuese për të gjithë, e pa njohur, por të vlerësojmë shëndetin tonë dhe të afër me tanë duke treguar nivel të lartë të përgjegjësisë kolektive. Psikologja Zana Miftari Reka jep disa rekomandime në lidhje me ruajtjen e shëndetit mental gjatë izolimit. Se pari, të luftëm frigën me fakte. Thashëthomjet, spekulimet dhe njoftime histerike të medjave mund të arrisin nivelin e ankthit, kështu që merrni informata nga burimet përkatëse dhe të besueshme. Tregohuni të kujdesshëm ndaj vetes dhe të tjerëve. Në këto kohë është e kuptueshme të jemi të stresuar dhe duhet të jemi të vetëdijshëm për këtë. Por gjithmonë përkujtojeni veten dhe të tjerët të kujdesen për shëndetin mendor. Çdo njëri ka mënyrën e ty se si e mbron veten nga rreziku potencial. Respektoni atë. Përdorni të gjitha mjetet që i keni në dispozicion për të komunikuar me njerëzit që i keni fizikisht larg. Kjo do t'ju ndihmon të kaloni stresin e situatës momentale dhe do t'ju vetëdijeson se nuk jeni vetë. Programoni aktivitete ditore. Kjo është një sfidë e madhe e cila dëshmon inteligjencën, kreativitetin, originalitetin e njeriu. Vendosni orar për çdo aktivitet. Mos i shuani qëllimet tuaja, por realizoni ato sado që ju jepet një mundësi. Kjo do t'ju bën të ndiheni produktiv edhe pse nuk jeni në orar pune. Mos okuponi mendimet tuaja gjatë tanë ditës me informata rreth gjendjes momentale. Jeta jonë është shumë domethënëse. Kemi role të ndryshme, obligime të pashmangshme dhe ato role duhet luajtur. Obligimet duhet kryer. Përqendroheni në lajmet pozitive. Është e pamundur të ignorohen pasojë negative të COVID-19, por gjithashtu është e rëndësishme të dini se sa njerëz janë rikuperuar. Drejtoni mendimet tuaja në kahje pozitive. COVID-19 do të na ndryshojë në shumë segmente emocionale njerëzore, por ai ngel thjesht vetëm një virus. Ankthi dhe sulmi i panikut është një produkt i procesit ton mendor. Ne e krijojmë atë dhe ajo është një gjendje e lindur si rezultati mendimeve tona. Pra, si është e krijuar me anë të mendimeve, mendimën e tyre mund edhe të zhduket. Sado që e rëndë dhe stresuese na duket situata momentale, duhet të pranojmë që COVID-19 na mundësoj që ma në fund të kalëm kohë produktive me familjarët tonë, nëse nuk do të përreqitësht të një loj virusi i cili i ka nosët
civilizimit njërzor do të shkatroheshim vet duke larguar nga njëri tjetri. Le të shtojmë edhe disa fjalë nga artikuj i quajtur Principi i shpresës, të cilin e ka shkruajtur psikologu dhe psikoterapisti Arber Zeka. Ka shumë frikë nga e panjohurja dhe kjo krijon shumë ankthe për njerëzit. Prapse prap kjo nuk do të thotë se ne nuk mund të qëndrojmë të lidhur me njëri tjetrin. Ekzistojnë shumë mënyra për ta bërë atë. Njëra është duke marrë telefonin e juaj dhe duke thirrur çdo person të dashur ose miq tuaj. Kohë për të qetësuar në kohët e pasigurt është e thelbësore për mirëqenien tonë mendore. Të ushtroni fizikisht, të ushqeheni shëndetshëm, të flini mirë dhe sigurisht të qëndroni të lidhur me shoqërinë atëse që ju jepet mundësia. Edhe pse mund të mos e pranojmë, ndjejmë shumë tension dhe frikë. Andaj përpiqeni të përqendroheni në ato për çka jeni mirënjohës. Vetëm merrni frymë. Situata e koronavirusit është e rëndë, por aftësia për të bërë drejt të situatave të tmerrshme është një tregues historik. Në fund vjen të përkujtojmë fjalët e Alexander Lowen në librin Narcizmi. Individi modern është i përkushtuar të jetë i suksesshëm, jo të qenë një person. Ai përket më të gjeneratës së veprimit, motoja e cilit është bëj më shumë, por gjej më pak. Qëndroni larg infeksioni dhe bohoni të aminë ndaj vetës, sikur edhe ndaj të tjerve. Bështeteni njëri tjetrin. Në vijim do të vazhdojmë me rekomandimet të shpallura në artikulin e gazetës The Independent UK. Rekomandimi i parë, mos e dëgjoni gjithmonë mendjen e juaj. Dëgjoni se çfarë mendja juaj thot se është edhe pastaj shikoni provat për atë që është më të vërtet, thot Dr. Sinclair. Ne duhet të paranojmë që shpesh është një histori që mendja jonë po na tregon dhe kjo nuk është realiteti. Rekomandimi i dytë, mos u mundoni të ignoroni simptomat fizike të stresit. Do njëherë ne mund të bëjmë vetën të diheni jo mirë, thot Dr. Sinclair. Por kur kjo do të ndodhë, në vend që të përpiqeni të zhdukni ose ignoroni më njëherë ato ndjenja të cilat nuk do të ndihmojnë, krijoni hapësirë për ta, përshkruani ata ndërsa i përjetoni. Rekomandimi i tretë, mbani një regjistrim të shqetësimeve tuaja. Elizabeth Turp nga Shoqata Britanike për Këshillimin e Psikoterapi thot se mund të bëni diçka praktike, diçka që mund të kontrolloni për të ndihmuar në shprehjen e ankthit. Ajo sugjeron të shkruani një ditar. Rekomandimi i 4. Konsumoni vetëm atë që mund të trajtoni. Neves thot se nëse e keni të vështirë për të përballuar situatën, ju nuk duhet të vazhdoni të shikoni lajmët drejt për drejt. Të ndiqni kohë pas kohë lajmët ose të përdorni mediat sociale. Përkundrazi, kufizoni ekspozimin tuaj ndaj informacioneve të reja. Rekomandimi i 5, hidhni disa hapa praktike. Për të menaxhuar mendjen tuaj, ekzistojnë hapa të thjeshtë fizike që mund të ndërmerrni për të bërë veten të diheni të sigurt, sikur që është ndjekja e këshillave nga organizatora botërore të shëndetësisë. Rekomandimi i 6, qëndroni të lidhur me rjetin e juaj mbështetës. Mbajtja e lidhjeve të forta do t'ju ndihmojë të ndiheni të mbështetur dhe të rrefuar nga pozitiviteti dhe energjia e mirë. Ju gjithashtu keni më shumë të ngjarë të keni mundësi të zhvilloni bisedë të hapur për virusin me ata që janë afër jush. Të jesh në gjendje të diskutosh çështjen dhe ndoshta të bëni shaka për këtë, do t'ju ndihmojë të ndiheni më të rehatshëm dhe të tejkaloni çdo ankth që mund të keni mbi këtë cenimin. Rekomandimi i 7. Në një botë me shumë aktualizime të lajmeve dhe mediave sociale, mund të jetë e lehtë të tërhiqeni në spekulimet dhe hipoteza. Por Zoti Barnes thot, përpiqeni të shmangni stuhinë e medjave dhe të shmangni leximin e raporteve spekulative të tepërta. Specialisti i lëndimeve të trurit, Dr. Brian Waldron, na jep disa këshilla për të përballuar COVID-19. Këshilla e parë, caktoni një periudhë çdo ditë jo më shumë sa 30 ose 40 minuta dhe shkruani për mendimet, respektivisht veprimet që mund t'i ndërmerrni në lidhje me ato shqetësime që përjetoni. Këshilla e ditë, praktizoni teknikat të uljes së stresit, gjithashtu edhe meditimin mund t'ju ndihmoje. Këshilla e tretë,
kufizoni ekspozimin tuaj dilemave apo imazheve të ndryshme shqetësuese. Këshilla e katërt, angazhohuni si mentalisht ashtu edhe fizikisht. Këshilla e pestë, bisedoni me familjen dhe miqët tuaj, dani mendimet dhe ndjenjat tuaja. Këshilla e gjashtë, mbani një rutinë normale ditore sa më shumë që të jetë e mundur, të tilla si koha e zakonshme e ushqimit dhe gjumit. Këshilla e shtatë, shmangni sasinë e tepër të kofeinës, alkoolit, pasi që të njëjta ndikojnë në përkeqësimin e gjumit. Këshilla e tetë, ushtrimet, aktiviteti fizik mund t'ju ndihmojnë në pastrimin e kokës tuaj dhe mund të ndikojë pozitivisht në ndryshimin e humorit tuaj. Një shëtitje e shkurtër duke ruajtur distancën sociale do të ishte një ide shumë e mirë.